Ju u përshëndes, mirë se vini në përballje. Sot në fakt do të trajtojmë një ngjarje të rëndë e cila ka tronditur jo vetëm opinionin publik në Kosovë, por edhe këtu në Shqipëri, vrasjen e një nëne 30 vjeçare, nënë e dy fëmijëve, Liridona Murseli, e cila në fakt dyshohet se është vrarë nga bashkëshorti i saj. Ka qenë një ngjarje makabre, për cilën fillimisht do të ndjekim një insert përgatitur dhe më pas do kthehemi në studio për të folur. Kjo ka qenë ngjarje e rëndë që ka tronditur pa, siç e thash, jo pak opinionin publik. Do të na bashkohet nëpërmjet një lidhje me Skype nga Kosova zoti Hajrulla Tërnava, ekspert sigurie. Zoti Tërnava, ju përshëndes, faleminderit që jeni në përballje. Faleminderit dhe respekt juve. Fillimisht do doja t'ju pyesja për ju skenari i parë, ai vrasjes së Liridonës nga Grabici. Pati një dyshim të madh nëse mund kishte ndodhur vërtet kështu? Apo, në fakt, ju lindën edhe pikpyetje të tjera të mëdha se si mundet në një grabitje të tillë të shpëtoj bashkëshorti dhe dy fëmijët dhe të vritet vetëm nëna e tyre? Po mu në atë ditë kur ndodhi rasti, unë isha mësafir në TV Dugagjini dhe ishte edhe kjo çështje e përfshirë në krejta debat. Prandaj, unë si profesionist që e kom kalu karierën e tërë në ato shërbime dhe që kam shumë vite shkollore të kryera për këto çështje, ishte diqysh e pa kuptim të kur fillohet me analizu mënyrën se si një burr, kur tërkohen i ka dy fëmijë të shnetshëm dhe tërkohen si pas opinionit ka qëndrun marrëdhënie të mira me te, si mundet me shkue edhe momentin kritik kur don me u bo sulmin ta për çështje materiale të supozuaj veprkysit se pas ka pas para ajo femën. Prandaj për mua ka qenë diçka absurde sepse ajo mënyrë është për mua fiktive sepse një mashkull i cili është i martuar me një femër dhe i ka dy fëmijë, a i sakrifitohë, nëse vjen puna, aty duhet mu sakrifiku vetë i pari, edhe me luftu deri në momentin e fundit për me brojt familjen e vetë, jo vetëm fëmijën e me ikë, e me dal jashtë edhe me lanë gru në të gjendje të mjerushme. Prandaj, nga kjo aspekt unë edhe ditë thash, këtu të gjitha gjasat janë, bazë të analizës që e bona se burri i saj është i inkorporuar në këtë rast, dhe ashtu si kur u zhvillu në hetimet pasanej, dulë se në dëvërtet krejt kjo në gjarë është zhvillu e si mas planit të burit të saj, e që e ka organizua dhe e ka pagua dhe për krysin që e ka njohë vetë. Nga detajet që janë zbuluar nga dosja, çfarë ju bën më shumë për shtypje ju si ekspert dhe që e njihni shumë mirë dhe keni punuar me këto çështje? Pranë asaj që thanë që jo, kjo ka pas gru në siguruar në atje ku jetonë në Suedi, edhe a i sigurim, po mu i ka dikun rrëth 1 milion me i përfitue nëse i ndodhë gruz, diçka si ku që i ndodhë i vrasja, ato sigurime janë pikpytje madhe, sepse ata të sigurimit nuk janë qashë naive, me njëherë me i dhonë parët e me, ato duhet me u argumentu me fakte me edhe me rrethana dhe edhe policia edhe gjyqësia e Kosovës me dhonë vlerësime se në të vërtet ka ndodhë një vrasje prej kidnapuza apo sulmuzve që e kanë këtë veprimtari profesion të vetin. Prandaj, nuk është bashlet me i marrë dhe ato parë, po unë mendoj krejt diçka tjetër, që këtu ende më shefet e që kanë me dalë në si përfaqe, diçka te për matë fsheta që opinioni ende nuk e dinë, e që edhe unë mui me supozu se në tardhmen ajo gëruet ashtë që është e vdekur ka pas konflikt me burin e vetë sepse këj burin i saj për veprat e të kaluara që ata me zveti i kanë dit, ajo ndoshta ju ka kërsnu që i herdo kur do kam i tërgu këto. E ato është pikpyti unë së mëjt ashtë me supozu e cilat janë ato. Po mendoni që është një gjë shumë e madhe, pra le të themi një konflikt apo një sekret shumë i madh që i bashkon të dy? Shumë i madh, edhe me qenë se edhe për
aspektin e gjelozis apo të moralit, nuk kish mujt një njeri bashkë ashtu, mundit munda për i gru se diçka, por me organizua, me pagua po, të një eur. U komentua në fakt në fillim, edhe nga një piesë e gjërë e opinionit si vrasje femicidi. Ju e, po, nuk, por, e, nuk e shikoni të skenar. Unë e mendoj si të mundshëm. Ajo vlerësimi mas real ka me dolë mas i kohë, ende që nuk ka përmenë cilë, që kam shivit mas kësaj. Pra ndaj po them që kjo ka qenë një diçka e madhe, që unë nuk e di të kalurën e ti me qka o marë, por kur i poshtë edhe do fotografi me ken, është fotografu e pranë që ju ka qelu e krej qëtu, ato janë qeshtje tina private se ka dëshirë, dikush mu fotografu me personalitete publike, por mundet edhe këtu mu pëshef diçka që krejt këtu ai person e ka pas të pregatitu terenin që me pas alibi, që me u konsideru njeri mirë, anë të mëshefësi ka punu vepra trona kriminale, këto e supozime, këto e ndushime, por pa një në garkes të thellë, kë person burri saj, ata thëmi që i ka të mrekullushim, që u dëkshin me ka të mrekullushim, nuk ish mujt me prue një vendim të tilë që me kryke takt amoral, akt tërpshëm, dhe një gruje që ka jetu disa vjetë me taj. Shumë e tërshme në fakt dhe shumë e rëndë sidomos në sy të fëmijëve dhe për më tepër. Ajo që ka tronditur shumë është fakti se si pas këtij organizimi të nesërme që është kryer edhe funerali i të ndjerës, bashkëshorti ka qenë aty duke pritur edhe ngushëllimet. Kjo e bën akoma në fakt shumë të dhimbshme dhe shumë për ta përcaktuar atë ndoshta si një vrasës gjak ftohtë. Ndoshta do të jetë ndoshta një analizë psikologjike që do ta përcaktoj të tillë, po në gjykimin tuaj si ekspert, është i tillë në fakt një vrasës gjak ftohtë? Absolut gjak ftohtë, sepse me pas ndodh, me i ndodh aty kjo vrasje, ai i zhduft me kanë mos me pas as ka më çu për i dhimbjes si për atë për atë famën. Po ju shif që vesh pak si në rol të kurrë tjetër. Prandaj, krejtë këto sjellë tina janë të dëshimt edhe në epi me kuptu se ende shumë që kam shefet mas tina. Prandaj, institucionet hetuse, si prokuroria, gjësia, por edhe shërbimi i punët branshme, operativa e punët branshme, ata që janë permanent të lidhën me këto qeshtje, duhet me punue mënyrë të pandalshme deri sa të zvullohet në detale, edhe njëftohet opinioni i cili është kurështar për këtë qështje me ditë detalë që a pëndodhë. Sotit Trnava, po, me ndoni se unë zitua pak policia e Kosovës me deklaratën që bëri fillimisht se vrasja ndodhi për shkak të grabitjes? Ajo ishte një iniciativë, një tentim, sepse ky burri saj tentativ shehje pra pas deklaratës së bashkëshortit e ka përgatit atë që ashtu më ndodh, edhe ai ka menduar që me atë ka më marr fund ajo. Por je dal prapavit e ndryshme edhe ato se më në fund fundit parët që kanë grabit asaj me ari, me krejt që kanë kthy. Edhe janë gjetën çantën e saj e krejt kështu. Prandaj, shihet qartë aty që ai vepër kryes, ai edhe në atë mënyrë, edhe ai profesionist, nuk mundet me ekzekutu një gru, pa njoftën, pa kur farë qëllimi, pa i marë pare, pa i kur gjë. Prandaj, janë këto dyshimet e para dhe gabimi i këti që, do me thonë, ai plan që ka bo kë person, do me thonë, burri saj, ka me ndu që me aqë kryet që nuk dodhe ajo, sepse hetimet i kanë hullumtimet e saja permanente që nuk dalen deri të binden me fakte e argumente që është zhvilluar e situatë. Përse me ndoni se u bë edhe vetë pjesë e krimi duke qënë, le temi edhe në skenon për fundimtare të vrasjes duke u larguar pastaj bashkë me fëmijët? Mund kishte zgjedhur ndoshta një mënyrë tjetër, fakti që ishte edhe vetë aty drejt për drejt, apo donte ta bënte skenarin më të besueshëm? Po sigur... Ndoshta mund kishte gjetur një alibi që nuk ndodhej aty për shembull. Po sigur pyetja i takt edhe vetë gjen gabime të mëdha në atë që e ka bërë. Po për momentin ati ka pëlqy kjo variante dhe ka mendu që me ate kryhet. Po në esencë, këto janë veprime qesharake që
gjithkush kush e njeh pak shërbimin, sidomos pak ma detale, sidomos ata profesionistët, nuk ndalin vetëm me ato që ka bërë këtë lanaj. Prandaj, ai e din që ka gabuar dhe që veprkryesi kryesor, ai organizatori ka më përgjigjë më shumë dhe e pret dënimi më i madh se gjithë tjerë edhe ai që ka ekzekutuar. Cilat janë dy nga le themi veprat penale që rëndojnë ndaj ti? Përmenda dy sepse mund të le themi mund të akuzohet edhe për organizim pra të krimit nga njëra anë edhe për vranjet bashkëshortes nga ana tjetër. Cilat janë akuzat që rëndojnë mbi të sot, mbi këtë vepër, mbi këtë akt? Akuzat për secilën vepër kriminale hulumtohen edhe duhet me udit kush e ka organizu. Organizatori i krejt asaj e merë, do me thonë, denimin më të lartin. Dhe tani, ai ka bo gabim mas gabim, do me thonë, prandaj për shkatoj gabime duhet me u përgjigjë, sepse mas ande e ka kërkue dhe përkryesin kush mund me ekzekutuate. E ka gjetë, i ka pagu pare. Tani tjetërin me indihmue, atë farefisnin e vetë që i punën FSK njani për i tyne, edhe ashtu ajo i kyqën, krejt ata kanë pas premtime se kjo ka me arrit qëllimit, edhe që kanë ditë që pi angazhën për me vratë, jo, për premtime tjera e në konë që nëse arrin aji me eliminuat e pa u kuptue, ata kanë me pas një perspektiv në përfitimet shumë aftë më datë parëve e tjera e tjera. Kjo mund me ndohë, pra daj po them që barra mbi gjitha është buri saj, ekzekutusi edhe ai që ju ka ndihmuar përgatitje që i ka përcjellë carët a pishekosha terreni që është. Sigurisht që kjo do të jetë pjesë e hetimit pra për të përcaktuar deri në fund gjithçka ka ndodhur dhe motive gjithsesi. Po, për faktin se le të themi opinioni aty është rënditur shumë dhe po kërkon dënim kapital për bashkëshortin që ndërmori këtë hap kaq të guximshëm dhe kaq të tmerrshëm ndaj nënës së fëmijëve të tij. Si, cilat janë komentet për këtë? Po, me të vërtet opinioni është i të rënditur, edhe bisedime sipër me qytetarë kur bisedohet, janë diçka tepër të rënditur, edhe thonë që ka njëherë përmenit edhe rasti i asaj kohës komunizmit e Enver Hoxhës që i ka poshkatu, i ka vjerë, e tjera, e tjera. Por, me gjithë se ato nuk egzistojnë tash si mundësi në ligjet e tanishme, me gjithë atë mund me prit një denimi për jetë shumë. Por, bra paksaj mundet më mshefë se dhe për kryusit e këtyne veprave, e kanë vështirë me i qëndru e burgut, gjatë kryes burgut, sepse ata veprkryes që janë atje, edhe ata janë shqetësum, edhe ata mujnë me ndërmarë mërana burgut veprime që që i nashti edhe jashkurtojnë jetën. Ka ndodhë kaluren kështu edhe mund ndodhë edhe për këtë rast. Ka rastet të tjera të ngjashme në Kosovë, letë kujtojmë së fundmi në fakt edhe në ditët që ne po flasim për këtë krim makabër edhe një ngjarje tjetër, shumë të rënd, vajza e cila u dhunua dhe u la paraderës spitalit dhe ndroi jetë më pas dhe një nga autorët që është në burg ka kërcënuar edhe motrën e tij sot. Çfarë ndodh me këtë kontingjent, le të themi personazh dhe krimi që ndihen kaq të lirë për të bërë veprime të guximshme dhe nga burgu, pra për të bërë kërcënime të guximshme nga burgu? Po këta njerëz me një edukat kriminale që kryjnë vepra të tilla pa mëshirëshme që opinioni të razohet, janë kulturën e shpirtit të tyre i kanë ato veprime që është me bukeq. Tash, aty duhet me hullumtu edhe për këtë rast më rëndësin e krej zhvillimit saj situatës dhe lidhshmëria dhe të kalure e mardhonis me bashkëshorten e saj, sepse dikush me ndërmarë atë, si ku që ka vepru kë, motrën e mitur me a kështrajtuar edhe me dherin atë nivel sa që me vdek, duhet hullumtime të halsishme me bo shërbimi policor, prokurorial e tjerë, edhe me izvullu gjitha ato veprime dhe me personi cili ka ndërmarë këto vepra, duhet në vërtet mu denu e maksimalisht edhe mënyrë pamëshirëshme. Por, ndoshtaj,
Nëse kështu ballafaqohet me këto veprime, duhet edhe gjyqësisë apo ministrisë drejtësisë të analizojë situatat e përgjithshme kriminale dhe nashti ta lejoj edhe një dënim që mund me konë edhe Majrani me nëj ekzekutima me nëj që mi rronë shambull gjenerat avtarshme që mos me marrë me këto sepse dhjet që ka i përre. Pra dhe ju jeni për dënim kapital në këtë rast? Unë e jëmë për dënim gjithësit për jetëshëm, po edhe ma të ranë, se me të vërtit jëmë shumë i prekë. E rezikon dënimin e për jetëshëm me këto akuza nëse vërtetohe në gjykat? Gjithësit se e rezikon e pret, a i dënim. Si shpjegoni faktin që ishte një njëri publik, letemi ka qenë shumë i afërt me Bexhet Pacollin, e kemi parë në fotografi me figurat të politikës, me udhëheqës të lartë, me personazhe, le të themi publike. Si e shpjegoni këtë fakt, pra këtë dyzim në karakterin e tij që ka mbajtur fshehur, le të themi një monster i cili vrau dhe bashkëshorta në sy të fëmijëve më pas? Po duke i pa unë krejt këto fotografi me gjithë funksionarët e Kosovës, jam befasu aq i ri ai me kon i afërt. Nuk do të thotë që është i afërt se me një fotografi mund me bu me gjithkënd, po nga këta që i përmend ju, me dikon u tregoj këdhe që është i afër, por krejt kjo muë më qënë me dyshu se ajo bashortja e tina është dëvra mu për ata sepse kjo i ka ditë prapavijat e thela, tronda, të krimit, me qëfara aj është duke u marë, e që në realitet ka egzistu si rëzik ajo bashortja tina që mësme poj publikon ato tani ishtë duft këmë e burgos. Prandaj, kjo i ka shërbyve që me likvidu ato e këmë e vazhdu ende jetën me ato veprimet që ende si ndalë në sheshë, si e zhulluë me cilat është marë. E ato mujnë me konë dhjet qëfare veprime kriminale për pasurimin e ti sa ma të shpejtë e tjera tjera. Mirë, zotja Rullaun, ju falenderoj shumë për mundësin e kësa interviste, falemderit edhe për analizën tuaj në përbalje. Ishte kënaqësi që u pata sot. Falemderit gjithë mirat për ju edhe për mu ishte kënaqësi të jemë sa të falemderit, ndërkohë ne do të avjojmë më tej sërish emisionin, kam të ftuar sërish në lidhje me Skype, një tjetër kolege, gazetare nga Kosova, Entela Sahitin. Entela, të përshëndes. Faleminderit edhe për ju në studio. Faleminderit shumë që u bëre pjesë e përballjes. Do doja të ndajemi ne disa detaje nga dosja që është bërë publike edhe për mediat në Kosovë për çështjen e vrasjes makabre të Liridonës në sy të fëmijëve të saj. Ajo çfarë mund të themi deri më tani e kanë besoj është bërë tashmë edhe publike, ka qenë që një ditë më parë të dielën, domethënë të tre të dyshuarit në mënyrë pak më ndryshe se hirave të tjera janë sjellë në pallatin e drejtësisë përmes hyrjeve të fshehura që janë të ndërtuara për rastet specifike që më parë nuk janë përdorur, në këtë rast janë përdorur për të dyshuarin Naimin dhe dy të tjerët. Naimi është bashkëshorti i tashmë të ndjerës Liridonës. Ajo se çfarë aktuar masa para burimit prej 30 ditëve se cilët dhe të tret janë në dërguar në burgun e sigurisë së lartë në dësë kështetë të kështu në Kosovë. Diçka tjetër që mund të ndojmë për shikuesit e Shqipërisë është edhe pjesa që vrasja është organizuar njërin nga të dyshuarit kryesor është të më thonë burri i të ndjerës së Liridonës. E ka pranuar fajin në gjykat deri tani bashkëshorti? Në fakt, si pas raportimeve të para, i dyshuari Naimi, pra i dyshuari kryesor që cilë është dhe bashkëshorti, pajnë e ka pranuar fillimisht në polici, mirë po detojë më shumë nga ana e avokatëve të mbrojtës në këtë rast dhe dy të tjerëve, nuk është që janë lëshuar shumë në deklarata dhe të njëjtit kanë thënë që janë mbrojtur në hishti, por pavarësisht kësaj të tretë janë dërguar në burgun e sigurisë së lartë në Dësë, që e tash edhe pak më parë. Ajo çfarë dimë është se supozohet që dhe dyshohet që vrasja është porositur dhe është janë darë 30.000 euro për të borë. Ajo që ndoshta deri më tash nuk është njoftuar në mediat në Shqipëri, është pranuar edhe kërkesa për zhvarimin e Liridonës. Zhvarimi është bërë prej fshatit Cërmanjtë të Gjakovës, që është, domethënë, vendi
ku është, ku ka qenë e martuar Liri Dona dhe një ajta, do më thonë eshtrat e të ndjerës, tashme janë dërguar në fshatin Recaj të komunës së Gjakovës tek familja. Në vendinin e saj. Familia ka kërkuar që gjithë ceremonia të jetë më private për shkak edhe të rastit të ndjeshëm, por pavarësisht kësaj interesimi i mediave ka qenë në prezencë dhe tashmë familia ka hapur edhe pamjen, se nuk e di se si ta them ndryshe për publikun në Shqipëri. Ajo çfarë mund të them tjetër është që fëmijët janë intervistuar edhe nga punëtorët social dhe aktualisht gjendën tek familjarët e burrit, ndërsa sipas deklaratës vëllait të Liri Donës, supozohet që të njëjtit do të dërgohen në Suedi për shkak që ata kanë vetëm shtetësi të Suedisë. Dhe sipas deklaratës publike të vëllait të Liri Donës, deri më tani se sa dihet motivet e kësaj vrasjes, kanë të bëjnë me sigurimet e mëdha që vëllai i Liri Donës ka thënë që i ka pasur Liri Dona në Suedi. Dhe kjo dyshohet se jetë ndoshta edhe në Suedi. Do të kemi hetim në Suedi për këtë çështje, Entela? Deri më tani, në vendin ku ka punuar Liri Dona, e dim që kolegët e saj kanë organizuar një pjesë ngushëllimi dhe kanë ndezur shirin sa i vërket vrasjes së Liri Donës, edhe atje është bërë e ditur dhe sipas avokatëve dhe familjes së Liri Donës do të mundohen të iniciojnë raste edhe në Suedi për shkak që Liri Dona ka qenë shtetas e suedeze. Ndila, a ka pasur çifti konflikte, sepse në dosjen që ne kemi parë të zbardhur edhe nga mediat në Kosovë, vetë bashkëshorti ka pranuar pra kur ka takuar me një nga organizatorët e krimit që ka pasur probleme me të dhe a i ka thënë që do të t'i zgjithun. Si që ndronë e përteta, kanë qënë një proces divorci çifti? Autori i vrasjes, sipas informacioneve të para, quhet Granit Plava dhe është bashkëfshatar me Naimin dhe supozohet që sipas dosjes së prokurorisë, ka qenë biseda fundit mes të dyve në lidhje me atë se çifti ka pasur probleme, të cilat nga familja e Liri Donës janë mohuar dhe kanë thënë që të dy kanë pasur marrëdhënie të mirë të paktën, ashtu siç janë ndukur tek familjet. Por se Zoti Plava, do më thënë autori, dyshuari kryesor për vrasin e Liri Donës, ka thënë që ai do i kryj hesapës si shtenë këtu tek ne dhe ka kryer do më thënë vrasin e Liri Donës. Inskenimi është bërë në atë mënyrë ku fillimisht edhe pikat e para të hetimit që janë zhvilluar, kanë konstatuar se nuk mund të jetë ndoshta grabitje e armatosur për shkak të disa indikacioneve, sidomos për indikacionet të cilat dihe se një grabitës nuk mund t'i dalë ballë ndoshta një familjes, pastaj marja e fëmive, largimi i fëmive nga vetura, nga ona Naimit dhe lënja e zonjës viktimës në vetur, pastaj ka qenë edhe obduksioni ku identifikohet që viktima është vrarë vetëm nga një plumb, pastaj nëse e merrem bazë edhe deklaratat e vllait Liri Donës, nëse grabitësit, siç ka thënë Naimi në intervistën e tij të parë për policinë, nëse grabitësit kanë marrë armë, kanë drejtuar armën për t'i marrë gjësendët personale si telefoni, Ari Florio, tek gruaja në obduksion, mjeku i ka thënë i mjekësisë legjore Naimit i ka treguar që në qese i ka, domethënë, gjërat personale të Liri Donës, përfshirë aty edhe pra që grabitja nuk ka ndodhur. Do të thonë ka pasur po. Ka pasur që në fillim, do të ftoj të qëndrosh edhe pak edhe të rastit. Po, shumë e qartë. Falenderoj për detajet. Do të ftoj të qëndrosh edhe pak me ne. Unë kam në lidhje edhe kolegun Sokol Dema nga redaksia, i cili do të na bëj edhe një përmbledhje të atyre rasteve tragjike të grave të vrara nga bashkëshortët përgjatë këtij viti, po mbyllim në fakt një vit me një bilanc goxha të trisht sa i përket vrasjes së grave. Sokol, të përshëndes. Po, Besmira, përshëndetje. Në fakt, edhe përgjatë gjithë këtyre muajve, pra të cilat normalisht kanë pasur një, pavarësisht se ka një rënje në tërsi përsa i përket ngjarjeve kriminale, edhe tek vrasjet brenda familjeve, por edhe në tërsi tek vrasjet e me pasojat të tjera, sigurisht që nuk kanë munguar pra vrasjet e grave përgjatë gjithë nga janari deri në këtë periudhë, pra të
fillimit të vjetorit. Shifrat flasin sigurisht për një moderim deri diku, por të paktën për sa i përket të gjithë statistikave të vinë nga ana e institucioneve pra zyrtare, të paktën nga janari deri në shtator, për dhunën në tërsi të në familie, janë një numër prej rreth 1455 raste, të cilat janë denoncuar dhe janë regjistruar si procedime penale apo si hetime nga ana e institucioneve kryesisht të policisë, por edhe të agjensive të tjera të sigurisë. Pa diskutim që pjesa më e madhe e këtyre rasteve sigurisht janë vetëm hetimet të cilat nuk janë përmbyllur me arrestime të plota nga ana e policisë, për shkak se duhet teksuar fakti që në pjesën më të madhe të rasteve gratë pavarësisht se fillimisht kryen pra një denoncim pranë autoriteteve, me kalimin e kohës e tërheqin atë, çfarë normalisht ka quar në pjesën më të madhe të rasteve edhe në uljen pra të pozitave të bashkëshorteve të tyre në të tilla raste. Pavarësisht se dhuna ka ekzistuar apo ka patur edhe raste të tilla të cilat ka ndodhur pra edhe rasti edhe i vrasjes, ku normalisht një tërheqje e denoncimit i ka letësuar jo pak pozitat e agresorve në rastin konkret. Në pjesën më të madhe të rasteve të dhunës në familie, sigurisht që në më shumë se 95% të rasteve, janë gratë ato të cilat e kanë pësuar pra dhunën, dhe një pjesë shumë e vogël e tyre kanë qenë antarët e tjerë të familjes, apo në rastin konkret e kundërta rastet e burrave. Sigurisht që nëse do të referohemi statistikave, duket se muajt pra që kanë incidencën më të lartë të dhunës janë kryesisht në muajt e verës, të paktën mua më rezultojnë muajt qershor, korrik dhe gusht me një numër më të lartë pra të procedimeve dhe të konstatimit pra të dhunës në familje nga 172, 197 dhe 194 raste pra përkatësisht. Sigurisht që edhe përgjatë këti viti ka patur edhe disa raste të veçanta pra të vrasjes së grave, të cilat normalisht në pjesën më të madhe të këtyre rasteve kanë qënë konfliktet midis bashkëshortëve, të cilat kanë quar deri në vdekje fatale që normalisht janë regjistruar edhe përgjatë gjithë këti viti. Por, jo vetëm më dhuna kundrejt bashkëshortëve ka rezultuar me vrasje, por edhe konfliktet midis motrave apo midis motrave dhe vëlezërve kanë quar pra në vrasjen e grave dhe përgjatë gjithë këti viti. Pra, le të kemi një bilanc ky që jo fort është për të le të kemi nga ato bilance që ndoshta na trishton më së shumti. Do doja të pyesja edhe një herë Entelën në përmbyllje sa i përket rasteve të tjera të ngjashme të dhunimit, të vrasjes së grave në Kosovë. Si është në fakt situata aty? Në fakt para dy javëve ka qenë një para komisioni këtu për të drejtat e njeriut, Komision Parlamentari Cilësht, ka raportuar edhe kryesuesi i Këshillit Prokuriat Kosovës, por edhe kryesuesi i Këshillit Gjyqësor Kosovës. Ndryshe prej vitit para prak, nëse e ngrihin një paralele, tregojnë të dy kryesues që ka pasur më shumë raportime sa i përket dhunës në familje dhe dhunës seksuale, duke mos e muar këtë që të pak të nështë rritur vedisimi që dhunën edhe dhunën seksuale mos ta pranojnë vetëm brenda mureve të shtëpisë, por ta qojnë një hap më larg duke i raportuar dhe autoritetet në fjalë. Mirë, por sa i përket vrasjes së grave, edhe në Kosovë nuk është që numri është i ulët, fatkeqësisht dhuna ndaj gruas vazhdon të jetë në nivel të lartë shqetësimi edhe për autoritetet, por edhe për shoqërinë kosovare. E qartë, ndoshta kjo do një debat më të gjerë pastaj në lidhje me arsyet, motivet edhe shoqërinë patriarkale që na karakterizon. Faleminderit shumë Entela që bëre pjesë e emisionit sot. Sokol Dema, të falenderoj për statistikat dhe të dhënat. Ndërkohë, ky ishte emisioni për sot, të nderuar teleshikues. Faleminderit që ndoqët përballje.